gjatë jeta. Tu gjatë jeta bre djalë i ri. Si je i mirë? Mirë, si je ti? A ka nevojë me të nimu diçka, se po që si... O, bre, ma ka nalë një viran rryme e nuk jam ka e gjej atë venin me pagu. Qysh bre ta ka nalë bre Zoti i vraftë. Ku, ku po shtrejt pas ka orë bre baca, kallabllak jeni a? 67 veti 40 jum bo. Që shkoj unë, unë ta kryj pagesën. Ani, hajt bre bëf. Hiç mos ki gajle. Motër, rri këtu me këtë bocin ti, unë veç pja kryj pagesën e. Ani, ani. More, ku me tash ke farqike se? Hej, taksirati i zotit. Qe ta paguva rrymen? A, bëfsh hajr bre djalë, se më ke pështu. Edhe qëtu të kthy në kusur. A, bëfsh hajr bre. O bac, qajo çika që i ke me ty këtu, ajo motra jem, ka shkoj? Asha Zote sen nuk di. S'i kum pas me atë kësajde. Kur u ktheva, nuk e pash.